Po arment, tani pra edim se fotografit për më të dashurit tanë, si që janë fëmijët, na bëjnë shumë të lumtur dhe mundojme që gjithmonë ti kemi momentet më të bukura të edhe të ruajtura në mënyrën sa më të bukur të mundshme. E kemi pa edhe se tani është në trend të bëjmë fotosesione fëmijëve, pak të ne ashtu mundojme edhe në përkushtet tona shtëpiake, po një... Buj që ka bërë edhe në rjetët sociale është një fotostudio e cila Akon, e cila filloi hapat e saj në Gostivar dhe tani nga kërkesat e shumta që kanë për të bërë fotosesione me fëmijët, kanë hapur një studio të re edhe këtu në Shkup, ku do normalisht që mundsojnë të gjithëve që të ruajnë momentet më të bukura me më të dashurit e tyre. Kemi këtu Hanifen. Hanife, faleminderit që pranove të jesh pjesë e emisionit Ritmi i Ditës fillimisht. Faleminderit për ftesën. Ashtu siç e paralajmërova, juve jeni një fotostudio kogja e madhe, familje e madhe, ku që punoni me vite të tëra, më shumë se ndoshta edhe 10 vite. Me radhë keni funksionim. Fillimisht më thuaj se cilat janë fillimet e para të fotostudios tuaj, si keni filluar dhe ku keni arritur deri më tani? Fillimisht ka qenë si hobi, ka fillu si hobi, dhe më thanë një dashuri e pa menduar se mund të vjen deri këtu, do të thënë një produksion i tillë të bëhet edhe në Shkup. Kemi filluar me portrete, sigurisht si çdo fotograf me aparatin personal që bën fotografi, do të thënë me rrethin e parë me fëmijët e familjes, ka filluar kështu dhe pastaj vetë se e pashë sigurisht duhet merrem me këtë se kërkesat ishin shumë ta. Po, juve njiheni edhe si fotostudio e cila bëni gjironi edhe ahengje familjare, ditëlindje, videoklipe, fotosesioni edhe për të mdhenjë. Do me thonë, jeni në dispozicion për gjithë shka që ofron një fotostudio profesioniste? Po, jemi, do me thonë, kemi, japim, do me thonë, edhe videoklipe, fotosesionit shumë ta, varët është për dasma, ose për ndonjë event tjetër, ose për ndonjë këngëtar, jemi në dispozicion. Do në thonë, si pas asaj që e shohë, prap se prap shpirti ju ka ngel tek fëmijet, pasi që më shumë edhe fokusojeni në fotosesionet me fëmijet. Hanife, më thuaj, mendove në fillim se do jetë e vështirë, kur mori iniciativën të punosh me fëmijet, sepse dim se fëmijet janë pak më specifik dhe disponimi jo që gjithmonë e ka në nivel ashtu edhe si shduhet, ndoshta edhe nuk kuptojnë nga fjala, nga vepra, nga gjesti, ose thjesht ndonjë ditë edhe nuk e kanë ditë. Po, shife, tash prej anash duket shumë letë. Po, të punosh me një fëmijë... Jo, e di që të punosh me një fëmijë që ndoshta ka një vit, ose ka 6 muaj, 7, kur vetë se fillon të fletë ndo një fjallë, ose të rinë ullu, është shumë e rëndë. Prej anash, kur dalin, do më thamë, fotografit finale, është e thjesht e bukur, po sa mund ka pas, do më thamë. Nuk flasë për pregaditjen e prapavijave, ose ulseve, ose dekore që përdorët për atë prapavi. Me flasë për koncentrimin, për tërhekjen e vëmendjes, dhe thënë gjitha këto, sikur i kam më të leta, pasi që dhe vetë jam nan, kam një fëmi 8 vjetë, edhe ajo është Akoni. Akoni, po. Akoni është. Edhe jam pedagoge, po zdo të sëtë. Se kam baru fakultetit pedagogik, do të thotë ajo është, do më thanë, dhunti. E du profesionin, sigurisht i du fëmijët shumë, edhe e kryoj atë raportin, atë energjin, e japë edhe të fëmijët, që kemi diçka të bukur, të kryojmë, të bëjmë diçka të bukur. Sa zgjat një fotosesion me fëmijët? Zakonisht sesionit zgjat 20 minuta, aty dikun, dhe një orë maksimume. Po, një orë është e mundimshme, po besojmë aty ka... Aty jemi. 20 minuta është mjaftueshëm. Kur është periudha ku më së shumti prindërit janë të interesuar për të bërë fotosesion me fëmijët? Jam e sigurt viti i ri. Viti i ri dhe ditëlindjet. Po, sigurisht. Të ndonë do njëherë vetëm për që i vinë prind që të bëjnë fotosesion? Po, ka prej tyre, ka dhe disa prej tyre që janë me neve, do me thënë, ato mund t'i quaj edhe si miq, po, se janë, do me thënë, prej muajt parë të foshnjës, derin 12 muajt, janë gjdo muaj me ne. Edhe në mërojnë muajt, po, edhe ajo është një... Ato i vlerësoj shumë, janë afer neve gjithë kohës, e vlerësojnë shumë punën tonë, edhe
Ngelen të knaqur, sigurisht për derisa 12 muaj bashkunon me... Me ju, pa dyshim që dele dhe i knaqur. Unë sho Lara Mani të prapavive të ndryshme, dhe edhe në fotot të cilat i kam parë në Instagram, nuk duket se janë të fotografuara në të njëtin vend, në të njëtin ambient. Nga lindin ide për këto prapavi, sepse normalisht edhe idet hargjohen, sidomos juve me fotografi që mireni, duhet gjdo kohë t'jeni sa vetëm... Sigurisht, edhe unë jam tipin t'il që mbezdiset, sikur mbezdisen. Dhe dhe nuk du t'ju jatë gjithë kohës fotografit e njëta, po, sikur normal. Kemi 10 vite që punojmë, tu e se 8 vite jemi në treg, me risi. Dhe më risia në kam bajt neve. Ta ne gradualisht do shkojmë deri tek vendi ku do e bësh një fotosesion me një djalosh, një bukurosh. Fillimisht, këtu e shofim një prapavi me Arusha, do kisha thënë, gjaja ma e dashur për fëmijët, sepse e dim se edhe ne në moshën tonë, kemi ende kështu në shtëpi tonë, pelusha si që quajmë, kemi një djalosh i cili kush nuk e din dhe shnipim Ridini. Përshëndetje, Dini. Si jeti? Si po kalon? Mirë. Je i pregatitur tani ta bësh një fotosesion me tetën Hanife? Po. A do rishurt? Po. Si t'ka thënë mami të qeshesh? A i qeshu pak? Po, ka qesh pak. Shpirti, Gjanit. Në regull, tani Hanife do t'alejmë skenon për ty. Ti do e dëgjosh tetën Hanife dhe do bëni fotot më të bukur, apo? Po. O, shpirti. Ajde, Hanife. Ne jemi prapa kamerave do flasim. Nuk do ju lejmë rahat, për diri sa ju normalisht edhe të bëni magjin tuaj në përmjet një fotoje. Si që shofim, kjo është një prapavi me... Me tematikë dimrore, e ngrotë, si që janë edhe kjo prapavia e drurit mbrapa, dhe normalisht se asocion në gjumë, asocion në mbrëmje, dhe të jepë ngrotësin që ti edhe e kërkon. Hanife, skena për ti. Do të e me Ridini. Hajde, zemër, do të afrosh këtu. Ok, do të ulesh. Si unë njejt kështu. Anife, e ke vështirë që fëmijëve... Vazhdo, ty unë do të pysin nga mbrapa. E ke ishtë vështirë fëmijë të gjeni një gjutë për bashkët me fëmijët në një? Jo, sikur e kamat energjinë shumë, nuk e di, e kamat lidhjen me fëmijët dhe s'kam pas problem dhe rritash. Ka pas raste kur fëmijët kanë qenë të friksuar ose nuk e di si ta quj, por e ja kam dalë. Ndështë sesioni ka zhjatë, një ure gjysën me 10 fotot të tuaj. Po. Do më të në sukseshme se aty ndërshme. Po, dhe mund e 100 jenë, po vetëm. Shumë foto. Pak janë sukseshme, tani do të shofim se si punon me këtë djalosh bukurosh. Afroja. Jepja duart tetes. Okej. Këtë më të duart këtu. Edhe pozat i ke pozitat, latë normalisht edhe i bëjmë fëmijet në foto. Të vinë aty për aty? Po, sigurisht. Inspirohem për momentin më bare të refnit. Ka fëmijë kështë që qeshë tërkohëm, po. Okej, fillojmë. Fillojmë. Miri aty. Kur lëvizë dhe unë lëvizë. Jo, ti mos lëvizë shumë. Ti mos lëvizë shpi. Mirje, super. Ta shofim. Shko dhe pak ma në basë. Okej, mirë. Te ka ndonë dhe njerë mes fotosesionit të qaj, fëmija? Të qaj? Po, po, sigurisht. Edhe si vepron në atë momente? Në atë momente bëjmë show. Bëjmë show, dali pre vetë vetë. Bëjmë i fmi, bëjmë i palaqo, ose qka dhe qovë. Të ndonë të lodhesh në të njerë? Jo, jo, kjo është... Më varet si organizone dhe kohën. Po. Më varet si organizone dhe kohën, terminet edhe nuk lodhen. Kur të e punon me dashuri një punë, sigurisht nuk lodhe, me një pofëse. Okej. Ke fëmi kështu kreativ? Kam kreativ, po sikur unë e kalojmë këtë pjesën e dëshires, ma ndaj vazhdojmë me diçka pak më ndryshe. Vendo edhe dorën tjetër, kështu. Ridin, shifet e tëmë, këtu. Këtu, duart këtu. Okej, edhe njërë, okej? Wow. Që është bukurosh? Drejtoju, drejtoj, drejt, këtë dore tjetër këtu. Klumët. Nice. Falën dirit. Të lumët. Wow. E ngri. Tani, falën dirit shumë, po. E blenda cek. Po. Pjesa e preferuar e i njëmë. Cila është? Do t'i mbledhesh kambët, shtu.
Kështu si pare që ishe. Ullu, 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 ullu. Okej. Mblet këndët, rektu. Mblet, okej. Tash du të shopë është tetën prej lartë, okej? Aha, do bësh foto prej lartë, okej. Do më thënë kjo është favoriti. Të gjdo fëmijë. Normalisht, është gjithë kush e ka pa. Edhe prej moshës, po sigurisht e kemi atë kontaktin. Tani, në ndërkohë dërisa ti do vazhdojsh t'i bëjsh fotot, okej, vazhdo bëje këtë foto, unë dua që edhe atyre që përna shofin, ti tregoj edhe disa nga detajet e shumëta që kanë këtë studio, besom një se do mahnite nimi, sidomos për vajzat të voglat të cilat janë të posa lindura, si që tha edhe Anifja 6, 7, 8 muaj, ka Anifja edhe ca detajet të pregaditura për ta, për ata që ndoshtë edhe ndo njëherë vine dhe pa pregaditur me fustanet të ndryshme. Këtu do mundohem të tregoj një fustan ka që të bukur me dantel, po ashtu kemi edhe një fustan në gjyrë ros, kjo është edhe me pjesën e poshtme, kemi edhe lullet të shumëta, ajo që mund bëri më shumë për shtypje është edhe kjo këtu, sepse është garderoba, pra është deshja e një sirenës dhe ne gjithë fëmijët e dim se Arielin e kemi pas të preferuar që në qënë nga fëmiria dhe kjo është pjesë edhe e roba banjos Arielit, po ashtu edhe këtu i kemi fundin e Arielit, shtu që ata prinder që dëshirojnë që fëmijët e tyre të duken ka që unik, pa dyshim që pse jo të marin iniciativën edhe të organizojnë një fotosesion ka që të bukur, si që shofim e kemi edhe vaskën këtu, kemi edhe numrin 1, i cili normalisht shërbem për fëmijët, sigurisht Hanife për fëmijët që bëj një vjetë ose një muaj, sepse janë të kufizuar, kanë edhe loj shmëri të luleve të ndryshme. Është edhe kjo e cila më pëlqenë mu shumë për fëmijët e cilët janë pak më të mdhenjë, ka marri në dorë dhe pa dyshim të bëj një foto me të. Shofim lamrëmani të prapavive të ndryshme, një gjë që është shumë e bukur, si duket Hanife këtë për e kërkan, këtë ullësen. Do më dihmosht të ta ofroj ullësen? Po. Edhe kjo ullëse shumë e veçantë, po nga furnizoheni me këto detaje, ka është bëllë lasës? Këto janë dëmëran punim dore të zejtarëve, do më thanë që miren me punë druri, edhe me porosi. Dhe normalisht të dalin ka që të bukura. Hanife, cilën moshe ke më të preferuar të punosh me fëmi? Cila moshe është i të preferuar? Sikur mosha foshnjet, një muajsh kur ende nuk kanë forcë që të lëvizin shumë. Atëherë a frigohesh më shumë, më thuaj, sepse normalisht unë frigohem vetëm të ndroj, po një. Atëherë kam më lartë. Sepse fikse e din, po. Mundem fikse të regulloj, dhe më thamë poshtë njën, ku duhet jetë. Më thuaj, tani u përballëm edhe me pandemin globale, ndikoj kjo edhe në fotostudion të uaj? Po sigur, nuk e daluam, tash përveç dasmëve që... Kështu që ne vetë meremi me fotosesione, e shefni njerës nuk kemi edhe munges të punës. Normalisht ditlindjet kanë shkuar, festat kanë shkuar, kështu që ajo që nga kanë gjelë neve është vetëm t'i kemi edhe të ruajtur asi në memoria. Tashtë e ndruat ju prapavin, e bët një prapavi për një vajzë të bukur të vogël, ku ti do marrësh një vajzë dhe asa do të tentosh, ajo është me vogël dhe kjo është sfit për ty. Bashkë është sfit. Kjo është sfit. Dhe redzë do diqme. Bashkë rime. Dhe do provoj me këtë bukuroshe se si shkojnë vështërsit për të bërë fotosesionin. Pra ta që nuk e shofim vajza është duke u qeshur, sepse normalisht ndjetë e sigur, sigurisht edhe me Hanife, se ta kësha marë unë në dorë do kishte qenë si një bombë të pëlcas. Po mirë. Hanife, merë mesaje inkurajuese nga prindrit të cilët u ke bërë fotosesione, diri më tani se vetëm vazhdo para, po? Po, po, të më drejtën ato vetëse më kam bajtë sa vite mua në këtë lëmin, këtë biznes. Pa? E tash, kemi një problem, kjo është një mosh që është shumë e randë, që nuk rinë ullët, sigur, ose në kam, është bebe e madhe. Po e provojmë. Si një zoje vogël. Dëmë thëmë, gjithë shka që na duhet, duhet kemi stabilitet, kemi të sigur. Po, atë doja dhe të pyës shka... Nuk është e rëndësishme nëse në ndërko bëhet në levizje pa knaqëme. Pa dëshiruar, pa.
Zakonisht mami e mban. Pa? E mban, edhe në momente që është e sigurt, shkrepim fotografi. Si që është? Poema. Poem. Mban, mami? Poem. Poem e bukur. Poem? Mami e mban, ose lësho? Nëse nuk e sigurt, okej. Poem. Është pak sa ma e lëvishme. Bebe, bebe. Poem, poem. Poem, poem. Miqe, shifni se nuk është edhe punë lehtë, ndoshta neve mendojmë se vetëm duhet të shkripim një fotografi dhe u arrit të gjitha ajo që ne kemi dëshiruar, por jo, nuk është edhe aq e lehtë. E shohim se voglushja në fjalë është një voglushje në moshë pak më kritike dhe kulëvizshmëria e fëmijëve është edhe më e madhe dhe normalisht ata edhe nuk kuptojnë se çfarë ju themi tani ne për moment. A nife të lumë për durimin që e ke, sepse jo gjithë normalisht e marrin guximin, sepse nuk është e lehtë edhe të punosh me fëmijë të huaj, pa dyshim. Faleminderit. Dua që tash të fokusohemi pak unë dhe ti këtu te kjo pjesa e kësaj prapavije. Më thuaj, më shumë keni opcione për meshkuj apo për vogëlushe? Po sikur për vajza kemi më shumë opcione, po nuk kemi, do të thënë, ndoshta edhe ngjyrat, aksesuarët na e bëjnë atë. Do të thënë, neve na ofrohen më shumë, do të thënë, si aksesuarët, si veshjet. Edhe ngjyrat janë më të lëramënishme. Po. Po për edhe për diamë kemi, do të thënë, skena të mjaftueshme, besoj tash mos ti afro pak vetëm këtu që të futemi në kamera, më thuaj cili për ty është fotosesion i realizuar me sukses. Kur un arri ta fitoj lidhshmërinë, do të thënë, fitoj shikim prej fëmijës, të ketë koncentrim në mua, do të thënë, ti të rejke vëmendje, fotografit sigurisht dalin. Nuk është ajo se në kohën e fundit gjithë kërkojnë që fotografia, do të thënë, fëmijët tjetë duke qeshën fotografi, ta ketat. Po. Nuk është ajo, ka fëmijë që dalin shumë bukur edhe nëse nuk qeshin. A të ndodhë ndo një herë që shembul vinë prind vet me ide tyre se qëfar duan? Po, po, ndodhë. Munduemi të adaptohemi ose ti realizojmë ato dëshira se tyre. A ndodhë para prakisht edhe të organizoheni, ti tregoni këtë mere, këtë kështu, po, këtë ashtu, shembul të konsultoheni, sa muaj është fëmija? Po, konsultohen, i tregoj pak ka shumë edhe regullat e tona, pa. Se si shkon procedura, normalisht. Sa minuta ka zgjat, ko zgjatje. Për sa ku i marim fotosesionet? Fotosesionet zakonisht brenda një javë, 5 dite. Normalisht dhe sa ti përpunoni. Dhe sa të edituohen. A luan shumë role dhe drita, sepse e pam këtë aparat, se nuk e dje dhe si quhet, këtu që vetëm bën të dritë për dhe sa ti fotografoja. Po, pa, a luan shumë role edhe... Po, sigurisht. Ajo... Jo vetëm ajo, në përgjithësi e flasë edhe kualiteti i aparatit, apo objektivit, kam dëgjuar, këto me të ndëgjume i ka? Gjithë shka, do më thanë që është pjesë e kësaj fotografie, luan rolin e veçantë, po tash në këtë rast drita është ajo kryesorja. Pa, ti Hanife, jo, në fakt, studio juaj, keni edhe shumë punëtor, ndosë që ndo një hertë keni dy fotosesionet në të njëjtën kohë, dhe... Apo gjitha i bënë ti? Unë i bëj. Unë i bëj, përshkak se me fëmijë deri tash ende nuk... Jo që nuk kam besime, ata kanë shumë kualitet. E di, kam pas e si... Do me thanë, kanë qenë prej në fillim, kur nuk kanë ditë asgjë. Kanë qenë me mua. Po si kur tash... Ende nuk kemi mbri, do me thanë, atë tas, ku mund... Ende nuk ndjeshe sigur. Unë mendoj se Hanife atë shumë i donë fëmijët për atë dhe nuk i lenë, se jo që punëtorët nuk i ke ashtu. Po, Hanife, normalisht se gjdo pun e ka sfidën e vetë, gjdo pun e ka vështërsin e vetë, të ka ndodhë ndo njërë tush, do e lejë më këtë pun, do mere me diçka tjetë. Por në studio vëshmi, asë njerë, nuk ka ndodhë dhe rritash, po sigurisht ka pas raste në përdashma, ose këse kemi pun me njerës, dhe më thanë... Kontakti me njerës është gjëja më e rëndësishme dhe më e bezdishme në botë, sepse normalisht edhe, gjithkush... Po sigurisht, nëse pak ke durim, edhe mundohësh me mirë kuptim ti zgjedhish gjitha dëshirat ose shka do qoftë, sigurisht do të korrish sukses ose do të dorëzosh, po deri tash jo, shpresojmë që asnjëherë. Ke menduar ndonjëherë se do arrish të jesh kaq e suksesshme në punën që bën? Po.
Po? Po, kam besu, sigurisht për atë dhe jam këtu. Të lumt për vetbesimin, të lumt edhe për vullnetin që jep, edhe emocionin që jep, sidomos me fëmijët, me pjesën e thashë edhe paraprakisht, më të ndihshme të një prindi apo të një personi, sepse dim se gjithë fundja jetojmë edhe për ata fëmijët. Përderisa ti bëje fotografi me këtë vogulushën e bukur, unë u mundova që atyre që po na shikojnë, sado pak, sepse në dhomën tjetër besoni kanë edhe shumë pjesë tjera apo kështu detaje të vogla, por nuk mundeshim të gjitha ti rregullojmë këtu për juve. Ata që dëshironi lirisht kontaktojeni Anifen për detaje më shumë. Tregova se kje edhe detaje të cilat ti u mundson prindërve, që është një gjë shumë e bukur, sepse ndonjëherë edhe pse dëshira e flakt ekziston për të bërë një fotosesion, ideja se si dëshiron ti të dukesh të mungon, dhe kjo më pëlqen që ju jep edhe mundësinë që të konsultohen, po. Në rasteve, domethënë kërkesat janë për këto veshje. Sepse këto përshtaten shumë më shumë me konceptet e mia se sa veshjet e çdoditshme. Po. Ndoshta i pas. Po, ajo që më bëri, po, më shumë vështirë ishte Arieli, po, Sirena. Po, domethënë, shembull kjo mund të përdoret deri një muaj, hiç më shumë. Po. Nuk pa që vogël është, po. Është kjo është tepër interesant, po. Ka dhe një pjesë. Po, ju a ka bë dikush atë? Po, po, thash, domethënë, të gatshme këto nuk gjenden. Po, normalisht janë fundore, po. Mundohemi ti sigurojmë në një mënyrë që të kemi edhe neve, të kemi, domethënë, klientat. Normalisht atë që dëshirojnë. Anife, jo pak ditë më parë dhe kaluam ditën ndërkombëtare të gruas edhe pa dyshim se mundohemi të afirmojmë gratë dhe të vlerësojmë punën e tyre që bënë dhe kjo normalisht e tregon atë se një grua e sukseshme me vullnet, me dëshirë, me iniciativë, me energji pozitive, ja ku ka arritur për një periudhë, ta them edhe të shkurt të arrinë në karjerën e saj. Më thuaj një mesazh motivues për të gjitha femrat që dëshiron afrojo këtu, sepse jemi drejt për së drejti, jemi në link të drejt për drejt ali me studion ton, një mesazh për të gjitha femrat të cilat ndoshta edhe e kanë të vështirë të marrin hapin e parë, ose thjesht nuk kanë shumë besim në ëndrat e tyre. Unë kam fillu si një biznis pothuajse familjar, i vogël, edhe kemi mbri këtu ku jemi. Por duhet punë, vullnet edhe shumë dashuri për atë që bën, çka do qoftë. Pa, në cilin do sferë që dëshiron? Në cilin do lëmi që është, dhe me thanë duhet vullnet edhe shumë dashuri. Shpresoj se të gjitha ata që na panë u motivuan edhe nga puna jote, padyshim që edhe ata marrin iniciativën të punojnë për ëndrat e tyre. Ty Anife, të urojmë jashtëzakonisht shumë sukses në punën që e bën dhe nuk dua më shumë të të marrim kohë se ndoshta edhe ke të caktuar ndonjë fotosesion tani. Të faleminderit shumë që të grabitëm pak kohë dhe normalisht edhe me fëmijët na pranosh këtu të merresh me fotosesione dhe të na tregosh punën tënde që bën. Normalisht deri tani nuk e kishim hasur punën tënde në televizionin ton dhe për këtë jemi shumë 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 të lumtur që normalisht motivojmë femrat, motivojmë ata që punojnë me shumë vullnet dhe normalisht që jemi gjithmonë këtu për të përkrahur punën tënde. Faleminderit shumë që ishi pjesë e studios ton. Shpresoj të kemi edhe bashkëpunime tjera, ju presim. Miqtë dashur, ishte kjo Hanifja pra fotostudio Akon, e cila na i tregoi vështirësitë, sfidat, si dhe kënaqësinë që ta jep fotosesioni me fëmijë. Është një profesion kogja i vështirë, sepse pam vetëm për një foto se duhet shumë punë, duhet shumë energji pozitive, sepse kemi thënë se jo gjithmonë fëmijët edhe janë në disponim për të bërë atë që ne duam nga ta. Armand, besoj se të pëlqeu intervista, besoj se aty që na shikuan, ngelen të kënaqur dhe pa dyshim për çdo mesazh apo çdo pa qartësi që keni mund ta kontaktoni Hanifen dhe të merrni përgjigjen që doni.